Në këtë video do t'i spjegoj 3 pozicionet e nyjës në relacion me tastaturën dhe brylin. Më thonë, nyja mundet me qenë pozicionin e nalt, pozicionin e mesëm, që është ideal, dhe pozicionin e ulët. Edhe gjatë lëvizjeve nyja shkon edhe poshtë edhe nalt. Mirë po, unë po foli për pozicionet cilat nuk që qëndrojnë gjithmonë më lart ose gjithmonë më poshtë. Ato mujnë më konë të dëmshme për shkak se nëse është pozicionin e nalt, gishti i parë, më thonë që po tregoj që me pa 2 kamera, nëse është në pozicionin e nalt, kontakti me gishtin e parë është më i vogël. Më thonë, gishti i parë nuk ka mundësi me shtyp si duhet tastin, dhe nëse është më poshtë, shkak kufizimit anatomik, gishti i parë nuk mund të çu më shumë se aq, do të thonë zvogëlohet hapësira e lëvizjes së gishtit të parë. Dhe gishti i parë nëse me lujt drejt, lun në 20 shkallë, do të thonë është një kant që formohet edhe atakohet prej kësaj, jo prej vendit ku duhet. Do të thonë, në 2 rastet, gishti nuk ekzekuton në piano ku duhet me qenë, po i qaset përmes këndit. Këtë rast në këtë kënd, ose këtë rast këtë kënd. Andaj është e dëshirueshme që gjithmonë me gjetë pozicionin ku gishti, kjo pjesë e gishtit flen, këtu, që me qenë pozicion neutral, i mesëm, i cili normal nuk ka me nejt asnjëherë vendin e vet. Ka përjashtime në cilat, për shembull, po marrim shembull kur dëshirojmë një ngjyrim, një ngjyrim të impresionizmit, atëherë përdorim nyjën e nalt, për shkak se nyja e nalt siguron tingulli më konë shumë i butë dhe kristal. Ndërsa sa më fill është nyja, tingulli do të jetë automatikisht më i fill, normal varet edhe për shumë faktorëve tjerë, por përjashtime tjera janë kur dëshirojmë një efekt forte, në cilin nyja nuk guxon me nejt çlirë, në atë rast për me arrit një efekt. Në këtë rast e bllokojmë nyjën vetëm përkohësisht për me arrit atë efekt. Do me thonë, gjithmonë ka përjashtime në teknikë pianos, po ne jemi të folë për ato çka është ideale, çka duhet me synu në 90% kohës me bo që muskulatura jonë mos me qenë e ngarkune edhe në kompozicioni korrekt.